E kundërta e durimit, sabrit. Shembulli ma klasik i mosdurimit në shoqërinë tonë është fjala që ma së shpeshti përdoret në popullin tonë. Ku më gjet Allahi veç muve, estagfirullah. Kjo fjala është. Pa, s'pat be tjetërkan. Kjo është më edhe një, një fjalë që tregon edhe atë zemrën e keqe të një njeriut. Si ka mundësi me ja paramendu dikujt tjetër qat sprovë që ti e ki? T'ja dëshirosh dikujt tjetër. Me të vërtetë s'e kuptoj. Kjo tregon se edhe ka edhe zemrën e keqe, e ka edhe imanin e keq. Ka problem me besimin e vet. A veç muve, a s'pat tjetërkan, deri kur be unë kështu. Gjëra, fjalë të cilat fjalë tregojnë mosdurimin e një njeriut në sprovën që e ka. Dhe këto, veç ja ngarkojnë sprovën, mos të mendon ai se ja lehtëson sprovën. Se ai pse do t'i thotë këto fjalë, nuk do me thonë se fëmiu i tij apo ai do të shërohet. Nuk do me thonë se ka me iu kthy të pamurit. Nuk do të thotë bile bile, këtij i vonohet procesi shkaku se s'i drejtohet Allahut me lutje dhe dua që Allahu ta ndihmon në sprovën që ka. Shumë është me rëndësi. Andaj ky vetvetes me këtë sjellje, me këto shprehje, vetëm ja ngarkon krahas sprovës edhe gjynahet. Po krahas sprovës ja ngarkon vetvetes edhe një sprovë tjetër që është mosdurim. E që kjo shkakton shqetësim në zemrën e tij, në ritmin e zemrës tij, në mendjen e tij, në karakterin e tij, në arrogancën e tij, në moralin e tij. Andaj këta njerëz ndonjëherë edhe marrin prej së keqti edhe infrakt. Prej së keqti do të thotë i hip shtypja, e humb të pamurit. Ë është konfliktuoz, është agresiv me njerëzit tjerë, nuk jep hapësirë njerëzit me i ndihmu. Nuk jep vullnet njerëzve me i ndihmu, se thonë njeri arrogant, njeri i, i pak gdhendur në llafe, ofendus, nënçmus. Ë Shifeni ky edhe izolohet pastaj në vetveten e vet, në fund edhe vetveten e e merr inat, që themi na. E merr inat, i urren gjithë njerëzit, fillojnë edhe të tjerët të largohen prej tij, nuk tham që do ta urrejnë, se shyqyr Zotit në vendin tonë ka njerëz që njerëzit me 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 sprova të tilla, elhamdulillah në vendin tonë respektohen, ju jepet përparësi, ju ndihmohet nga të gjithë. Shyqyr pa përjashtim këtu, po i përmendi popullin tonë dhe shoqërinë tonë, kanë një sens dhe një solidaritet të paparë me njerëzit që kanë Elhamdulillah, hoxhë, nevoja të veçanta.